أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا يا رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبعد يقول الله تبارك وتعالى وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين كياش آيتي بار نواجديم من surës zbashko me xhamatin ton Allahu Jalla Jalaluhu inshallah prej çdo harfi 10 sevape na I ban nasib vetëm prej leximit edhe pastaj për kthimin e komentin edhe shërbimin e pagun Allahu Jalla Jalaluhu inshallah edhe dëgjimin në mënyrën e vet. Me ajetin 24 në suratul Nahl. Wa idha qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Sadaqa Allahu al-azim. Nderuar I xhamat. Në kohën e zbritjes së vahit, në kohën e zbritjes Kurani Kerimit, është normal shumë të dihet se ka ndodhur rrotullime të ndryshme edhe ata jo një rrotullim po në ditë disa rrotullime. Për shkak se ndodhte që në ditë zbritshin disa ajete. Për secilin ajet të zbritur në Kurani Kerim në Mekka edhe në Medinë mund të thohet lirisht se zbritte dilte një problem me kundërshtarët e të vërtetës. Për shkak se në këtë botë ka njerëz gjithmonë apetitet dhe ndjenjat e ative janë në kësaj soi që ata nëse nuk dominojnë me kur një sens pajtohen. Nëse nuk dominojnë ato, së një pajton me asnjë sens. Për shembull, ato kanë qef gjithmonë që në krije. Me bo krijetar, kalon me ta mirë, po me lon me fshi rrugët, duhet me ja pas dertin. Me bo imam xhamie, kalon me ta mirë, mos me bo imam xhamie, ta hedh një problem. Me bo krijetar katuni, kalon me ta mirë, mos me bo krijetar, ta hedh një problem. Janë disa njerëz mos me bo domaqin shtëpie, nuk shkon në fush. Ja domaqin shtëpie ja s'punon mo. Ka njerëz si soi. Ai për shembull, në aspektin e modës, thojnë dizajn në fjalorin modern. Kur ta baj ai një kat teshave të një modelit, e ban derisa t'ja shofe qetrit. Kur ta shofe edhe njëse edhe kisë retërën si ai shkon një qetër e blenë se spajton ai me edhe njësi ai. Gjithmonë ka qef manal se qertë. Ki ishte një soi I problemeve në Mekka me njerëzit që në mesin e ative zbrit ka Allahu Kurani Kerim. Kishin qef me dominu. Ato nuk pranojshin që edhe dhe një qetër njerin bot ta ketë vendin nalt. Nalt edhe u kri. I thojnë modern egoizëm I pa fund. I thojnë egoizëm I pa fund. Unë e dua vetën edhe as kanë qëtër kanë. S'ka mbi muë. Këtë Allahu Gjelle Gjelalu këtë sifat, këtë cilësi e ka shtyp me Kurani Kerim. Edhe në ka thirë njeve që ju të ndihmoni vetën shumë që këtë sifat negativ shejtanor, këtë sifat djallëzor ta shkelni me kamën e juve. Për ndryshe, jeni helaq të bëmë. Kjo është himja e dersit sodit. Këto fjalë kanë hyrje në dersin e sodit. Pra, çka bajshin? I caktojshin prej këtë fiseve, ka një njeri që del në kodrat, në Mekka kush ka qenë haqet di, se Mekka është kodër lugin. Kështu është, s'ka rafsh, as një kvadrat, as një katror. Kodër lugin. Pra, në hyrjen e qitetit, apo në hyrjet e qitetit prej gjitha rrugve, në për kodrat e njohura, qitshin djem. Prej ka pritën me arë trektarët arab, prej këndeve që hinë Mekke, ose njerës që ishin të interesu me arë në Medine, edhe në Medine ka ndodhë edhe në Mekke, që ishin të interesu se ka shku haberin në hapsin, edhe në malsi thellë, se një njeri me emrin Muhammed po lajmëron diçka taze. Ka arë me një gjohë tre, po thot po I folë Allahu prej qilë, këtë ajet po I thot Kur'an, po I thot zikër, po I thot Furkan, po I thot. E tashti njerëzit prej malsije ishin të interesuar me arë në qytet me pa mesi. Çka po ndodh, kush ja ki njeri dhe në çka po thret? Ato do vishin special për këtë punë.
Po do kur vishin për tregti, e shfrytëzojshin rastin. Mos i përshkojnë Mekke me bledi shka apo me shit, edhe pulakoj e po e shofat Muhammedin pra, për shfrytëzoj rastin t'i kriti pun. Me kasit, njerëzit e Mekkës, që njerëz në kodër para se t'hinë Mekke, kur t'vene a i malsori, me pytë se, qka është a i Muhammedin Mekke, qka për ju thot, me i thonë ati se po rrenë. Që a i prej ati të abitise, mës muja i me utaku me të vërtetën, mës muja me utaku a i drejt për drejti me Muhammedin, këto i rishin rrugë për këtë pun të nderuar xhamat. Sot, është bota e mbushër me këtë sistem deri mbi dhom të epër. Me bo diçka mos me elon njeriun me utaku me të vërtetën. A i drejt për drejti me aprek kontaktin ati. Unë po e ceki një aspekt, vetëm një. Kemi tregtar për shembull, që nuk shkon me blenë pazar, po blenë jashtë a pazarit. Blenë jashtë a pazarit. Me blenë jashtë a derës pazarit në islam është rreth të ndaluar. Nuk guxon. Vetëm mrena dirëve të pazarit duhesh me blenë. Jashtë a derës pazarit është haram. Çka ka kuptimi jashtë a derës pazarit? Thjesht, ti e ke marrë lopën tone me çun pazar me shit. Njoni ka dal para se t'ishti në pazar për t'jap një çmim. Ki harame ka me dal me bëhat pazar. Ati nuk i shitët as nuk ban me ble, ato pares ban me i qunë shpi. Pse? Ki ka a bo shkak, është bo shkak që ti mës me mujt me mri në pazar me i pa çmimet. Ki e ka bo një punë shumë të likë si pas islamit. Rasullullah e ndalon rep me dal me ble njerit jashtë a pazarit. Duhet me lon me hin pazar, ti shofe çmimet aje dhe ta shofe vetën, ku është me hajvanin e vetë, e pastaj ti qkojsh ati ti thuj sa po i lipe, sa po t'jep, jo në rrugë. Sa është hajni, është tradhti. Këto njerëz, jo për hajvan pazarun e këta e sola si shembull, këto unalshin e kodrat e Mekkës me ndërpre lidhjen me njerëzit mos takohen me Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. E pse pra e bajshin këta? A kishin profit material, ato jo. Çfarë interesi kishin ato? Ato kishin interes se islami me të vërtetën e bardhë ati po del prej Mekkës edhe po kapën për ta njerëz qerë e pastaj ato vinë Mekkë edhe sulmojnë edhe bëhet bota islam, kalojnë edhe ato në islam. Do ishin me çdo kusht mos me elon këtë dritë me dal jashtë ta kufive të qytetit Mekkës. Edhe këtë metodë të ligë përdorshin ato. Vike njoni. Çka i ka zdrip sot Muhammedit? وإذا قيل ماذا أنزل ربكم لكن شكا برات قالوا أساطير الأولين فرينات أفيترا po i transmeton Muhammedi për zdit. Ato rrenat e vjetra të shekullve më parshëm po i ri për trim. Kështu ju thoshin. Disa prej ative ktheheshin prap më një herë, çato shka vishin special, disa ktheheshin prap. Ato që hishin edhe për tregtin Mekke e bitishin tregtin edhe u takoshin me Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. U takoshin ball për ball. Nga kjo që u takoshin nuk ka shenu as një herë se ai që pati kontakt drejt për drejti u këthi më mushrik në shtëpinë e vetë. Eventualisht kanë këthi me u konsultu me të part e fiseve, me e prua dhe fisin drejt për drejti me u konsultu me Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kush kontakton të me ta drejt për drejti e pranën të islamin. Njoni prej këtive në Medine ndodhe kjo rast. Prej këtive që vishin e pa Muhammedin a.s. Kishtë ndëgju për ta shka është mazi. Kishtë ndëgju për ata shka është më keq. Po se kishtë pa kur. Erdhin Medine edhe të parën herë u taku me ta ball për ball. Pe pit që ka pësot Allah i jëtë. Pe pit libri jëtë që ka emnin. Pe pit baba jëtë që ka emnin. Pe pit kush je, a i foli veti pari para se të fol Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam edhe lani fjalin histori e shkruar për diri sa tjetë bota tha. Men ra'aka habaka, kështu tha, men ra'aka habaka, tha ai që të shefti jetë parën herë të frigohet. Jo, nuk ishte qeshje trimnije këtu, sa i supat ka për ruze me Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Po tha, po e kri tha se kam edhe diçka me thonë, tha Rasulullah i thuj, tha inna hadha al-wajha alladhi arahu amami la yanbaghi an takdhib au yakdhib, tha këtë ftyrë që për e shaf para muë nuk mundët kjo thyrë me rejt as njëherë. E pastaj kanë hinë kontaktet e bisedeve për shka ka harta nena. Tha këtë njeri, këtë ftyrë që për e shaf para muë, tha kjo ftyrë nuk rejnë kur, tha. Kjo ftyrë e vërtit.
Edhe ai pranoi Islamin para se të flitet asgjë, e bani shahadetin e pastaj vazhduan punët. Kjo në Medinë ka ndodhur rast. Në Mekka, një grua e plak, ndoshta se kemi shpjeguar moti. Një grua e plak ishte tu bajt prej tregut gjona në dorë. Edhe tu shku te ka shtëpia e vet mirë ngarkume. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ishte në atë rrugë tu shku. Thoj no, a ti baj këto? A ti baj këto testet tua? Sa baj? Edhe i bajti, ai përkrahu me ta, i bajti deri në me një vend. Plaka tha, nalu biro tha. Nalu tha se unë këtu e kam derën. Tha, tamam, no. Tha re bie. Shkën se tha ti gjali mirë fort. Tha po para se të shkojsh, am lejon të porositi diçka. Tha fol ti na me tha çka kemi thon. Shiqo tha biro. An gjallë një gjallë këtu në Mekke, po Muhammed emnin. Ai po thot hajdi me mesu një zot, këto 360 zot në tonë po do me i bo kejt një. Me të kalzu nona, biro, shka po ban ai, çuditësh. Tha, çka po ban ai, tha. Ai tha, po e dan vllaun prej vllaut, edhe po e dan burrin prej gruas, njoni po kalon fene ati, ki qetri po jetë në këtë fe, djalin për mallin prej dan prej babës e prej nonës, që ato s'po kanë, si për shembull la marrin, tha, të Mekkës ka kalun dinin ati. Thoj, no. Tha pa aja, kesh po bajnë, ka tha, shumë ato bo kesh, ta na ka bo, biro tha, na ka bo, më shtellim, tha në Mekke na ka bo. E qka po thot? Tha i po thot se kejt këto zot në të tonë, që i babalarët na i kalon prej drasave, prej gurve, po thot janë një këto, du të mi fshin, këto ashtë një qetër mbi këto. Tha, ti e ke pa atë gjallin dë njërë. Tha, jo, tha, unë se kam pa, tha, po du me pa, po se kam pa, tha. Tha, nona eme, tha, qaj gjalli, që po i ban këto punë, tha, unë jam. Tha, ti e Muhammedja. Tha, po, unë jam. Tha, gjallë, tha, po ti kanë se gjumë gjalli mirë. Po, si ti bajnë të eshet. Tha, ti qenë ke gjalli mirë fort, tha, unë ti s'kam pas njëherë. Tha, unë ti s'kam pas njëherë, tha, po obligime kam me të ndihmu, tha, pat po. Nuk është kosht në islam me të njoft e me të ndihmu, po vetëm kur qitësh në rrugë duhet me ta zgat dorën më njëherë. Kjo është parimi i kësaj fe, tha, unë ndihmoj pat njoft. Tha, ti po therën këtë fe, tha, po, ndëgjëm pra. Shka duhet me bon, tha, unë për me lajmëru se jam fen tonë, tha, dush me thonë, ashhedu an la ilaha illallah, wa ashhedu anna Muhammeden abduhu wa rasuluh. Plaka i latë e shën toke dhe me zot lartë me një lugin, prej luginave të Mekkës, ngriti zonin, tha, ashhedu an la ilaha illallah, wa ashhedu anna Muhammeden abduhu wa rasuluh. Shqyqone këtë mentalitetin e kësaj plakës ju të nderuar. Me një gest human, me një gest Muhammedi, gest për nga mërlëku. Sa dash ma shumë, për me lanë fejën e babalarve 360 dit druna, me kësë që i kanë besu, me dalë në fejën e vërtet, një gest human. A i që i logikon gjonat shpejt, e ka komentu jetën e vetë dhe të babalarve vetë më njëherë se sa në regull, e ka spjegu mirë me zemër dhe me trunë se kjo ka në regull prej njënës qëtër më njëherë. Ta shte edhe kjo u da prej burrit. Se kjo alas ka shku me burrin me vetë, shka me bo. Edhe kjo u da prej burrit. Edhe kjo u da prej nënës edhe prej babës. Muhammed i shkatron shoqërit në Mekke. I shkatron shoqërin në Mekke. I dan vlaun prej vlaut, burrin prej gruas, nënën prej gjallin, gjallin prej babës. Ashtë interesant. Ti pyet tash hoxh, a ka kalu kjo ko? Kjo periudha ka kalu? Jo, kjo periudha s'ka kalu ala. Kjo ala funksionan. Ato që qunë një dokument prej zireve tona në shku për arrestimin e hoxhi Jakub Asipit 1993 me 13 qershor, se duhet të arrestohet ati shkrujtë në atë fakti. Thanë se ki prish mardhënjët ndër etnike dhe ndër nacionale, ndër njëzore, edhe është maj rrezikshmi në Balkan, maj rrezikshmi në Slupçan, në Kumanov, në Macedoni, në Balkan, edhe po në tamo. Kështu e shkujtë, maj rrezikshmi njeri. Ai hoxhi Jakupi, ai që nalët me kerën e vetë nudhen mes natë dhe jetë peng, me të ngre kerën ti, me të ashti kerën, bëtë shtang, ai që ti banë të eshet, ai pi da njerëzit ai. O vllavi jam i dashur, kjo që bëjmë na, është një sermi, është një zarra, është një atom i cilësive të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Na jemi të obligum edhe shumë më mirë se kaq me bo. Po na nuk jemi ndarës edhe shpërndarës të radhave, na jemi thirrës në rrugën e vërtet, po këtë epitet se na i merë kërkush.
Këtë epitet se në nëzirë kur kushit, se kjo nuk kanë le penk, e nëzitu në ngum. Kjo është prej mrenda. Kjo është prej mrenda, kjo nuk është targ e kerrit e vume, kush do ta hek, edhe kush do ta jep. Kjo është prej mrenda. Epiteti joni cili është i pandashëm prej neve është thirrës në rrugën e vërtet. Edhe më shtrejt se këto, më shtrejt se këta na asë një gjo nuk e konsiderojmë. Në liri jemi thirrës në islam. Edhe kur s'jemi në liri jemi thirrës në islam. Një dietar e ka pas emrin Ibn Abdussalam. I tha mreti i Egjiptit i cili në atë kohë kishte emrin Ejub. Tha ti që po flet kështu do të burgosi, tha s'e ban. Unë s'pam se ne ban. Se shka s'bon. Po ai tha se unë jam zanë si ati, ma i vogli pikej në zansave. Tha se ne ban, tha pse se ne ban? Po tha, unë si t'hi në burg, tha i mësoj ato në burg, shapi mësoj këto në gjami. Tha s'fiton gjon prej asaj, tha. Tha do të mbys, do të mbys, tha. Se ne ban, tha. Pse se ne ban edhe ata të mbysin, tha për mu e qertë. A pas ke fitu gjon. Tha nuk ke fitu gjon. Me mburgosi mësoj ato në burg si këto në gjami. A pas ke fitu gjon. Me mysin për mu e tha, a pas ke fitu gjon. S'ka fajde. S'ka fajde. Nuk fitohet kur gjon. Në Mekka, ki sistem ka funksionu me e pratë vërtetën, me gërshon. Tash po funksionon. Mësë që ditë, do të funksionon edhe masnimi i vedve. Për shkak se njerëzit danë në botë në di grupe, jo ma tepër, në di grupe. Ato nuk klasifikohen për ka partit, as nuk klasifikohen për ka gjinit. Ato klasifikohen të mirë edhe të këshi. Njerëzit janë di grupe, të mirë edhe të këshi. Ato që janë regull edhe ato që nuk janë regull. Pra se i cili kom, se i cili populli ka të mirë të vetë mrenda, edhe të këshi të vetë mrenda. Të mirë të arabëve janë ati, të këshi të arabëve janë ati, të mirë të turqeve janë ati, të këshi të turqeve janë ati, të mirë të shqiptarëve janë ati, të këshi të shqiptarëve janë ati, negativat e shqiptarëve janë mrena, pozitivat e shqiptarëve janë mrena, ato shqiptarët i kanë njerëzit e ndershëm mrena, shpionat i kanë mrena, ato i kanë njerëzit patriot mrena, tradhtarët i kanë mrena, mrena janë kejt. S'ka gjë, s'ka ideal, kejt është relative, s'ka ideal, kejt pak dishka, i nderuar i xhamat. Ato që dilshin e organizojshin Mekke këto njerëzit me i qitë në kodrë ati, ato ishin Agja i Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahli, e organizonte këta, Velidi organizonte biri i më i madh i Kurejshve, e organizonte këta Abu Sufjani i cili me pejgamberin ton tretën apo katrin shok takot, e organizojshin këta prej fisit Beni Hashim, njerëzit të rrethit më të ngushtë që mendojshin se ato duhet me dominu edhe mbi ta s'ka mo. Mirë, po mos harro. Një punë mëse harro, një fjale tham pak pa hi në gjami të cult, sot në gjami. Mos të që ditë. Asë mos të befaso fare, po ta tham një fjale në gjami, sa shkëtu, në këtë letrën e shkrume. Lisi hotlit, ja i ka qenë burja kush, po a tha. Ja i, lisi hotlit të s'ka i vorrave, ja i ka qenë bur, ja kush, po sa mo. A tha, 700 vet, 600 vet, 500 vet, 300 vet, a tha, sa është mo. Pra, kur ti jipët pozita, kur ta jape dikush një post, mos u zgat për pjetë. Se ai posti që ta kanë dhënë tije, a janë shti me ju shërbi njerëzve prej poshtë, jo prej nalë. Prej poshtë me ju shërbi, me ju vunë shërbim ative. Mos u ka savarë në ato degat ku së në shdrip të poshtë. Katonar që pra për atë loje po thamë, mos hip me në allanin plep. Se ke shumë gabim nëse veproni kështu. Mos hip me në allanin plep. Si mos ta dish çka do të thonë me hip me në allanin plep, ani provoje pa vetëm ja 2-3 metra provoje çka do të thonë me në allanin plep me hip. Është gabim i trash shumë. Mos hip. Organizojnë këta me i bin njerëzit se në Mekke çka po ndodh sa në rregull. Li yahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah. Fa Allahu jalla jalaluhu e këto gjunohe pra që i bëjshin me këto geste, fa do t'i bajnë të plota në shpinë ditën e kiametit. Gjunat e kuj? Gjunat e informimit, gjunat e dezinformimit, kja nuk ka informim, kja dezinformim, gjunat e dezinformimit, gjunat e daljes në rrugë mës me ilon njerëzit, ha marati, ku e nisë me shku të gjamia? Ku? Hëtë marati në të shkojmë a gjete puna jonë, e po ku po shkojmë pra? Po shkojmë be një di parti i gjokera ti që ismi a gjile pash zonë. Po t'ja s'po ke vakt kur mu fala, beri kartat këtu, beri ti lujmë një 12 pokera dhe një 14 ojnësa. Luje. Veç mos harro,
Këtu me neve në Kurani Kerim, kur spjegojmë na duhesh me qenë shumë sinqert. Edhe me pas se çka spjegojmë na këtu, është ajo që të ngjitet për zemrën mrena e mirë si tjetë dhe e keqe si tjetë. Ka thonë, li yahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah. Për t'i i bojnë këtë punë, kur e ndalin qetrin prej rrugës drejt, për t'i bajnë gjunahet e plota ditën e Kiametit, e që tash hapi veshet mirë pra. Wa awzara alladhina yudillunahum, edhe gjunahet e ative që i ke marrë për dore e ke ndalë prej udhës. Mos habit e fakti, se këti ke ndëgju vetë prej mua dhe prej hoxhallarëve qerë në xhami, se ka thonë Allahu në Kurani Kerim, wala taziru waziratun wizra ukhra, gjunat e kërkuj si ban kërkush. Kjo është ajet. Wala taziru waziratun wizra ukhra, gjunat e kërkush si ban. Kështu ke pas thonë njëherë me një koment një ajetit. Po, atëherë kemi thonë kështu, pse kështu është. E pse ki ajetit qëtër po thot pra dhe gjunat e qerëve. E tashti, ndëgjo mirë. Kurani Kerimi mundët me qenë si pas teje dhe mu e paradoksal në shqiqimin e parë si përfaqësor të ati, po në thelba i skurthash, aja është identik. Paradoksal nuk është, ajeti me ajetin është shumë identik. Inderuar i xhamot, gjunat që i kam bë unë, edhe që janë prodhimi jem, edhe janë rezultati jem, janë mendimi jem, janë hartimi jem, janë kryrja jeme, janë ekzekutimi jem, ato gjunat i baj vetëm unë, edhe me ato gjunat ti, për ato gjunat ti asnjëherë nuk përgjigjesh. Po këtu është fjala për krejtësisht që tërsen. Kur ti do me dhonë dinarin për xhamien, e unë e dal në dhe thom, ka dale breoti, po na hala operën se kemi maru, mo xhamia, minoren shmajt, minoren gjatë, minoren, kë kemi operën? Të marojmë operën një herë, të ne marojmë, këthemi prapë marojmë xhamien. Beri ato do të mi marrë kësa ja për xhami, të marojmë operën. Tama. E që ta shki pra, gjunat e veta, edhe gjunat e ati njeri që ka i ka dal në dhe me laku prej udhës. Këtu është fjala në këta jetë për këto njerëz. Fa wa awzara alladhina yudillunahum, gjunat e ative që i kanë qitë prej rrugë. Hëtë s'ka me mu më të shkojmë të lujmë, a gjë dëfrehemi mirë. Hëtë shkojmë të shpimi, a gjë mirë lejtë taravija ti. Leti gjumon, leti ata leket, a lena se hati, le hoxët. E do bile edhe ma precis, edhe ma të meqër, edhe ma gëshduës, ma të mëdoj. Do edhe ma ushtar profesional, të ushtruar në batalionet, edhe poligonet e ushtrimeve të shejtanit. Pash zotin, shka e kanë hapë besinit ati hoqës lupqa? Ti ban vakim me ndonë se kja të morë vesh një sen, sa i po paracitët në atë mënirë që ti të mendoj se ki po e din, po merë vesh. Kja është ma i pa morë mi vesh. A i qetri, ku, në telefon. A be as ban me ndrube në televizor be për natë qaj hoqë, për natë qaj hoqë. Që që tash? Ne spjegojmë islamin. Ne spjegojmë fjallën e Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu. Kjo është kështu. Për natë që i hoxha në gjami e lëhamin që në 100 vetë, asë një herës në ka bezdis. Muslimarve ju ka bezdis në herë që ajo suratul Fatiha. Për vetë që i Ramazan, gjithmonë ma i këndshëm sa e Ramazani që i ka kalu. I shëndetshëm kur je, për dit je i shëndetshëm, je i knaqën që si je i smut. Veç këtu, do të meqmina për ta, veç këtu, pëse kanë qef me ndru për natë. Po të ndroje për natë, kush po të ba? Ndroje për natë, ndroje. Një natë këtë hoxë, një natë atë qetri, një natë këtë ndroje për natë. Nësë po të thojmë më se ndro për natë, vedi ka më se ndro. Ndrojo gjallar, qëllimin më se ndro. Më se ndro rrugën, më se shit të vërtetën për të pa vërtet. A të vërtetën ku ta gjojsh, është gja e humbur që ti e ke obligim me morë. El hikmetu dalletul mu'min, e i nëma wajadaha akhadhaha. Urtësia është gja e humbur e muslimonit, ku ta gjoje që ti e merë. Po këto njerëz na i dim, javdim numrin e tablës kerrit, për para edhe mrapa, javdim numrin e të menduarit edhe të mentalitetit. Këto s'kanë qëllim me persona, këto kanë qëllim me qera, qëllimet e këtive janë tërta fort, këto kanë qef që populata, se janë shpallë kujdestar, kanë qef që populata mos takohet me të vërtetën, si ato që rinë kodrat e Mekkës, se këtive dove janë në apartat disa njerëz, ju dhimën shqiptarët me u bo musliman të mirë, ju dhimën shqiptarët me qenë fetar të mirë. Kjo kategori nuk janë kushudi se sa në popull, po janë mrenda. Shumë ju dhimën shqiptarët me u bo fetar. Shumë ju dhimën shqiptarët pse e hapin sit hoxhës, jo hoxhës, ato të vërtetës a Allahut i hapin sit. Edhe veshit se janë të interesu me shpëtu. Janë të interesu me shpëtu në këtë botë edhe në pivorët e përtej. Po dove ju dhimën. Dove ju dhimën shqiptarët. Po janë do Arab, ju dhimën Arabët me qenë fetar.
Janë do turqi ju dhimën turqit me qenë fatar. Janë disa urda ju dhimën urdat me qenë fatar. Në Indonezi ka ato mallajet, ju dhimën pse mallajet janë musliman të mirë shumë. E thash kejt popojt i kanë kejt kategoritë më reta. Kjo nuk ka cilësi e popullit ton veç, kejt popojt janë kështu ndonjë. Këto i bajnë pra gjunat e veta, edhe i bajnë gjunahat e ative që i kontribojnë që ato mos takohen me Allahun xhalla xhelalu edhe të vërtetat e ative. Di pal gjunah i bajnë pra. Këto janë tepër të ngarkum, po i kanë ngarku vetën vetë. Ala sa'a ma yazirun, tha Allahu xhalla xhelalu. Këto ta kishin ditë se çfarë gjunah i kanë bë. Kështu ka thonë. Këto ta kishin ditë se çfarë gjunah janë të bë. Leje që vetën po edhe qetrin. Leqi vetën, po edhe qetrin. Kad makara alladhina min qablihim, tha Allahu xhalla xhelalu. Këto intriga i kanë bërë qertë përpara. Kad makara alladhina min qablihim. Tha këto intriga i kanë bërë qertë përpara. Xhamatin e Musës alayhis salam do e kthejshin prej rrugës. Xhamatin e Isa alayhis salamit do e kthejshin prej rrugës. Xhamatin e Ibrahim alayhis salamit do e kthejshin prej rrugës. Atje te luti edhe me lajkeve do ju dulën nudhe. Allahu akbar. Edhe me lajkeve do ju dulën nudhe. Ardhën të dera e lutit. Dul Lut alayhis salam i tha, a i kemi misafir brenda? Tha po. Thuj that na dalën ato këtu. Thuj misafirve. Lut alayhis salam i pejgamberi Allahu xhalla xhelalu tha, inna banati atharu lakum. Tha vajzat e mia për ju janë më të pastra se misafirët. Sa dobët që qenkeni, tha, sa të dobët që qenkeni. Tha innaka ta'lamu ma nurid, laysa lana fi banatika min shay min haq. Tha s'kemi me vajzat e tua asnjë problem, tha misafir thuj në dalin. Hini Luti alayhis salam, hini i respektuar i pejgamber Allahut alayhis salam, i respektuar i nderuar nga gojat edhe zemrat e tona, i dashur e Allahut, hini mrena prej dhom, prej rrugës, edhe te misafir tha juve po i lipin. Ai nuk e dinte ka i ka në dhom. Ai se dinte, halas ishte i lajmëruar ka e ka në dhom. Ishte i lajmëruar Haxha i tij. Ishte i lajmëruar Ibrahim alayhis salam në Palestinë. Ai Luti ishte në Irak. Në tokat e Irakut. Me pas qenë Clintoni atëherë gjallë kishë bombardu më një herë. Ja që të kënja di vume. Edhe janë nëjke sankcijat Lutit. Janë nëjke sankcionet. U bak shta qenë atëherë, s'ka pas kësi. Luti ishte në Irak. Ardhen me lajke në Palestinë, të baba i njerëzijës, të baba i urtësijës, të dostja Allahut për të cilin Allahun Kurani Kerim pa të thonë. Ka thonë në fjallën e vetë të hershme. Wa takhadha Allahu Ibrahima khalila. Ibrahimin tha Allahu e kam dost. Kështu tha, e kam dost. Ardhen me lajket. Hel ataka hadithu dajfi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alejhi fa kalu salama. Ardhen me lajket të Ibrahimi thanë salamu alaikum. Salamu alaikum dostit Allahu xhalla xhelalu tha. Kalu salama. Kale salamun. Tha salam, paq, mëshirë, rahmet, rruga qel, dera qel, urdhoni, hini mrena misafir. Faraga ila ahlihi faja bi'ijlin samin. I futi misafirët mrena, doli në borin e vet, edhe e prau muzatin, e prau viqin më njëherë, ja u pjeki ative, ja u prut pjekun. Tha ala ta'kulun, tha s'pohanja. Tha në melajket e Allahu xhalla xhelalu. Tha na nuk har. Nësë kemi artë ti me hongër. Kale la ta'kulun, fa u gjesa minhum khifa. U frigu Ibrahimi, misafir sali, ju ka pre mish, ju ka pre bik. Tha jo, inna ursilna ila qaumi Lut. Tha jemi të dërguar prej Allahut, të ti me të lajmëru se je në ka qu për të Luti, të ti jemi kalimthit. Po qka pëndodh, tha Ibrahim a.s. Tha e shef nesër. E shef nesër, tha. Më njësi i nesërit ashtë dita e momenti i fundit. Edhe shkun një rak të Luti ndodhi ajo që unë e paraqita para juve tash, do i kërkojshin misafirt me dal. Ato se dishin me ka kanë pun fare. I thanë me lajket Lutit të re. Ato i thanë kështu të re. Ti ke krejtësisht që tër detirë. Tha qka është detira jeme? Tha detira jote është me i pakovat teshat. Ti edhe besimtarët e tu, gruës mos i banzo. Tha gruës tonë dhe mos i banzo, se ajo dil këtë dera i kalzoj ke ative jaramazave, ka Luti mrenda. Ajo bashkëpunon të me hajmanat, ajo bashkëpunon të me të ligët e popullit, ajo bashkëpunon të, ajo shpionon të me një fjalë. Allahu në Kurani Kerim, surat të Tahrim, tha, wa mraata Lutin,
idh qalet daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Gruaja e Nuhit edhe Lutit kanata tahta abdayn min që traftohet, pa e traftojshin se bashkëpunojshin me t'jashtmit. Bashkëpunojshin me t'fakhanatahuma wa kayla dkhula an-nara ma'a ad-dakhilin me jahannamlit kanë me në jahannam nesër. Tha mos i ban zon gruas. Tha besimtarët merre me veti. Edhe ju than melaiket Lut alayhis salamit inna maw'idahum as-subh. Tha mëngjesi është termini i fundit. Alaysa as-subhu biqarib? Asash mëngjesi afara? Do me thon gutu pak. Dil pikatunit. Ik pi katonit larg, ik pi Bagdadit larg. Allahu Jalla Jalaluhu wa Jalla Sha'nuhu, pasi që i dashuri ati, pasi që i respektuesi ati i madh, edhe i respekturi nga ne i madh, i mori besimtarët ato ishin pak. Kur jemi këtu, a ban me kallzu sa ishin këto njerëz që kishin besu Lutit? Fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minin. Fa i nxjerrën prej vendit që ishin mu'minin, këtë besimtar. Fa ma wajadna ghayr fiha ghayra bayti min al-muslimin. Fa vetëm një shtëpi kish besu Lutit. Vetëm një shtëpi njerëz ishin musliman me Lut. Qert ishin kejt ato shka u dashke mës me u bozo. Hoq, një popull në Irak, të atëherit në Irak, as ka pas mundësi këti pejgamberit mi besu ma gjallë përveç një njeri, e që ato ma të mëshmit kanë në kona, e më dëgjo pra tash e ke rastin me mësu shumë nga ke rast. E ke rastin me zgjidh problemin për gjithmonë o njeri i dashur. Se kur ashtë në pyetje e vërteta, nuk janë gishtat më në pyetje me shumicë. Po gjë këtë shkojnë këtë dënjoja, edhe ti qa gjë, dhe une, së më pëdana ashti, shi që tash këtu. Qire këtë shkojnë shumica shkat ndodhë nëse s'jenë rrugën e drejt, edhe nëse je. Allahu Jalla Jalaluhu tha në Kurani Kerim, pasi që Luti a.s. dul me një familje që i kishin besu ati grujën sa let fleje, se termini i fundit a mëngjesi, tha fa arselna alejhim hijaratan min sijilin mandud. Tha ju kemi qu gur prej zjarit nga qili. Në ajetin qëtër ka thonë wa ja'alna 'aliyaha safilaha, si përfaqin e tokës e kemi fundos me këtë njerëzit, ate që janë thall e kemi hudh sipër. Në ajetin qëtër tha Allahu Jalla Jalaluhu, javë kemi marrë kodrat edhe i kemi ngrejt, edhe javë kemi përplas mbi popull. Ku janë shumica? Si të shkojsh mas shumicës dush me vejtë, edhe ti me e prit këta. E mas kuj dush me shku pra? Mas të vërtetës. Mas hakut dush me shku. Kjo pas ka qenë kohën e Lutit. Tek nena a ka pas kësit sinqert? Kësisoja a ka pas? Hazreti ti umeri gjematin dërshëm, rini e dashën, kështu dush tjesh. Hazreti ti umeri i tha për nga meritoni are ja Rasul Allah. Falau anna men fil ardi gjemian kafaru. Kejt në rafsh tokës tash ka janë me bo kufër. Tha lema kafara Umar, tha veç unë ri vetë musliman. Se kjo sa pun me gishta me shumic me pakic. Tha veç unë vetëm vetë jesë musliman ja Rasulullah. I tha këti Rasulullah s.a.s. në përgjigje. Tha ja Umar, lau anna men fil ardi gjemian dakhala nar, illa wahid jedkhulu l'gjenne lekunte ente ja Umar. Tha kejt me hinë gjahnem nesër, shka ka falë zoti? Veç njën gjennet, ti je qaj tha. Allahut nuk i dhimet gjennetin pëse ja le vesh një njerit. Hu marë rrinë gjennet knaqët, Allahut nuk i kushton kjo kur nisan qërë kejt gjegën gjahnem. Nuk i kushton Allahut. Pra haroja terminin e qafirave, haroja terminin e njerëzve që janë pa tërbije, haroja terminin e njerëzve që janë pa edukatë. Shka? Na, asë marati, shka për i thënë gojtë aty, na në gjahnem, kur asë njëherë. Mara bile se ka qare pa në që në gjennet. Si që atash, a dini ku ja të i folë ki? Ki ja të i folë Allahu Jalla Jalaluhu. Se ki qare, apo? A shko meru vesh me gjallin tanë se ki qare pa shku në fush me isparin jare. A shko drejtoj e këtë pun jarë me isparin. E qetri edhe ma i menqur, edhe ma i ditër. Aj bre se mushin kinezët. Aj se kina 1 miliard. E mushin ato, hinë kinezën gjehnem, e të në mos ka dhen, sosët, edhe nuk zë mo thesi, kur të në këshirin neve, a gjithën, ajtë ju shkonin gjennet se s'pi zë ka mo. Shiqo. Gjenemi s'po i zë mo. O vladhi jam i dashur. Sa me sa ke o gjakun?
Të shpia o gjakin e flijave. Po 40 me 40 cm, një sanxhak me 3 gur. Por i zatë zotit, ti që i ke bon 70 vet në xhami, sa kubik dru kanë hi ati, edhe sa mush. Nëna jote, vera asaj, nene asaj, vera nenës asaj, këtë në që ato gjaki kanë palu ka 20 metrën më të më dru. Ato drutës janë, ajo gjaki ati, këtë di ka cia hinë shti me shku i ka. Në 100 vetë, 1000 vetë digjën ati, edhe prapi i zënë, a i zënë, këtë drutë të dunjohës mrena, edhe atë leqë i zënë, po nuk i dalin ati. Por ata tha Allahu në Kurani Kerim për Gjehenemin, tha, se herë ti thojmë na, helim të leti, a u mushe o Gjehenem, tha i përgjigjet, hel min mezid, a ke o zot, a ke. Ti këta mere mësim, lej palavrat e komunizmit, edhe të ati totalitarizmit mendor që ka lej, se e mushin kinezët. Po të njërë ma i smari më kinezët vogël e burë, pa i një thesi specave i zetim dhejt pja gje, pa mushu pak një herë me men, lirov nga pragmatizmi, pa lidhje për i zatë zotit. O gjaki, 40 me 40, në që shpjes të onde, i ka gjek drut e dunjas edhe s'po i dalin. Gjenemi s'na zeneve, na qojnë gjennet neve. Për ata, i ndershmi sahabi, erë të Rasulullah dhe i tha, ja Rasulallah, a i që punon të nabdit për din, i tha, ja Rasulallah, e dëkhullu në gjennet, tha, a hiu në gjennet? Këtu i tha, a hiu në gjennet? Rasulullah ju përgjigja ti, tha, më dha adet të leha, tha, qka i ki pregadit? Kjo është pytja jonë, tha, qka i ki pregadit ati gjenneti? I tha, ja Rasulallah, lejse hunake kethratu saumin wa sadaka. Tha, po qka po ban? Pra, tha, s'jam të bo shumë në file zëqate Ramazane këtë atë. Tha, qka po ban? Tha, usalli l-khamsa. Tha, po i fali 5 vaktët. Kështu tha, po i fali 5 vaktët. Po e rinoj Ramazanin. Po shkojnë haqë. Po e jap zëqatin. Edhe shkoj, tha, shkoj. Rasulullah i qerve ju përgjigj. Tha, a e pat këta? Ato tha, ne pam, ja Rasulullah. Tha, jam dëgjut pytjen. Tha, jam dëgjum, ja Rasulullah, pytjen mirë. Tha, ki hinë gjennet, wallahi, si të rijen ta, si mës dale. Tha, ki hinë gjennet, tha, si tjeti sinqert në ate që për e thot. Ta shti ki falë 5 vaktët. A i ki falë kejt 5 vaktët një jetën tënde. Cëlës grup i takon namazëve? Se njerëzit janë namaz me grupe, apo? Gjemoti jonë, gjemoti bashkohor, është i dam me grupe. Qish janë grupet? Namaz gjit, janë numër 1 namaz gjit, ato që i falën 5 herë në ditë. Të në vinë, gjuma gjit. Gjuma gjit, ato që e falin gjumon. Të në vinë Ramazan gjit, ato që Ramazan e mushin gjamien, pas taj mas Ramazan gjive edhe një grupa edhe bitisën mo, Bajram gjit janë. Bajram gjit, ato Bajram gjit vinë me falë namazin e Bajramit, edhe atë ditë qaç janë të laft, edhe atë ditë vinë më së bajnë me falë vesh Bajramin. Ato morën një posë që i dërse të hek me vërejqen pishti, se ditën e Bajramit dhe tjetë mraz shumë e një herët, se u falin në bërtëne. Posë që jene morin, pite shpia e din që për në bërë janë. Për në kështu janë, Bajram gjit. Edhe ta shti Bajram gjia do me një gjennet. A namazi Bajramit qka është? Namazi Bajramit e ka emnin sunneti but. Namazi Bajramit e ka emnin sunneti but. Di sunnet të sabajt, ka thonë për nga Marioni, jëtë Bajramit, di sunnet të sabajt, ka thonë, huma khajrum minet dunja wa ma fiha, janë më dashur të Allahu se bota me qka ka në ta. Dire qatë sunetit sabajt, janë më dashur se bota qka ka në ta. Për Bajramin nuk është vinti që ka të shumë i shtrengum. Për namazin e Bajramit nuk është që ka të shumë vinti i shtrengum. Tha, dire qatë namazit sabajt, sunetit e kam fjallin jo për farzin. Tha, ma shumë se dunjoja edhe qka ka në ta. Vlau i dashur, qëllu, unë e di, tashti unë në po përgjigjemi, unë e di pse njerëz të tonë me gjennetin, me gjennemin, si ma abete njerë i stijit banë. Na him gjennet, a i kinezi hi agje, a i shkavi hi agje, unë e di pse. Pse këta gjennetin e kanë 3-4 shnik ven, i zanëm me huj, do diri kati, ven njoni, sa i zot i shpijës, qelebe se kisi edhe nëot, do me shnik erin, nartë njonit me tel. Qelebe se e njof, nuk i edhe nëot, ki qelele, hin rahat hin. Se e njof, vlavin e këti e njof, e kam pas asker. Edhe e shtik erin një mes, edhe nëot. Po për gjehenemin, kur gjehenemi, kur gjodha, po unë kam punu në Austri, në Linz, ati të peqi, ku shkrijet hekri, ati kam gjitë me shfajcune, njerës është 15 minuta i piti kileto me la pahe.
Të shkritoria e hekurit ka punu në fest. O i nderuar, o i dashur, unë shumë për i thjeshtoj punët. Ato nuk janë kështu që shpo i spjegoj une, ato janë shumë tjetër për unë për i thjeshtoj për mi botë të qarta. Allahun Kurani Kerim tha, waquduha an-nasu wal hijara, në Jahannam djegët guri dhe njeriu. Waquduha an-nasu wal hijara, ai atje djegët guri dhe njeriu. Sa zana gje, numri sa zana gje, pa kufi, helim të leti, helmin mezid, a u mushe, a ka hala. Këto janë këtë punë. Për ata, sahabët radiallahu ta'ala anhu, njoni prej sahabëve, e pytën, thanë, shka pës verdhësh të mora abdes? Kështu i thanë, ma hadhe alladhi ya'taduka 'inda al-wudu. Tha, shka pës verdhësh të aftësit më nëherë që më mora abdes? A i tha, e të dërune bejna jedej men uridu an akum. Tha, e dini ju para ku i du me dal munal. Tha, pse pës verdhësh të mora abdes? Tha, e dini para ku i po du me dal mundal me nejt drejt. Për ata u zverdh ke këto hinë gjennet këto. E na pra shka bojmë na? Ashtë të shqo mirë, edhe na himë gjennet. Edhe na himë gjennet. Po thujti himë gjennet insha Allah. E pas ta i thuj insha Allah o Zotë përmirësohemi na, e meritojmë atë, si ta meritojmë s'na i hanë hakun Allahu Gjelle Gjelalu. A i na do neve se jam i rob të ati, a i na do neve se na jemi musliman, vetëm na një punë zgudzojmë me bo, na nuk gudzojmë me rritë shpresën tonë shumë të madhe, aqë sa për ta s'kemi hargju, s'kemi investu. Kje ashtë qëllimi jonë? Na duhet me rritë nivelin e frikës, se ndoshta po ndodhe kundër ta. Në këtë mes duhet me jetu në muslimanët. Në këtë mes duhet me jetu. Në mesin e shpresës dhe në mesin e humbjes së betejës, se ndoshta mos pe humbi betejën. A mundet me ndodh? E humb betejën. Falësh një nën Ramazan, një nën falësh, shkon në xhillëk, në haxhi ban kejt, edhe më së me e humb betejën. Çu humb betejën gjithë këtë punë 70 vjet. E humb betejën në fund. Unë spjegoj në emrin e Allahut se e humb betejën. Çka thu më së për me humb betejën? Thu homra ti se as puka gje kush me musha, na jo një garantume. Edhe këtu e humb betejën. E kush se humb pra, kur se humbim, që ta di me mës ta humbim. Jeton 70 vite non-stop me ibadetin e Allahu Gjelle Gjelalu, edhe i lutesh ati non-stop, pandërpre, o Zot, atë që e bona sot, shënëj, ruma, nesër keni nu, o Zot, ruma, e ke falë namazin, o Zot, une për ti e bona këta ruma, ta në punët që ka ti bajsh me sinceritet, e lutë Allahun me të registru edhe me të rujt ata, atëherë e fiton betejën. Ama banë le, folë që ka mos mrapa, banë hajgare, unë hina në këtë skajnë të kësaj teme tash momentalisht, me këto terminet që po përdoren, termine boshe, a njeri ju s'po e din se cëllin tel të islamit me një fjale ka prek. S'po e din, ato janë tela, apo? Ato janë nota, ato janë tela. E tash ti vjen ti tu mos me di që kone prek, atë telin që e ka rrimën më të trash prej kejve mrenda, edhe thu, ja, shka të rri lidhur? Allahu këtë të mira për njerin i ka falë. Ha, e ke prek atë naponin e lartë me 100.000 kW mrena. Je djek, do me thonë ta. Je djek, po mos qindromo. Mos qindromo e thonë, ja, nu dhe jam hala se ti ke ra prej jure. Po qka thu? O Zot, në mramje thu, o Zot, unë s'po e di mirë, e bona mirë ajo, unë po e di një punë, për ti e pata, kështu thuj njiftar, për ti e pata këtë ditën e sotit. Ku e lash unë a gjenoksan, po të lutëm se ti e plotëson mirë, e plotëson o Zot, se unë e kaq mujta, ja dhash hakun, po me temën ja dhash hakun. Unë e fala namazin, kam lënë diçka ati mrenda, po unë ja dhash hakun me temën ja dhash hakun. Ti plotësoj o Zot, pranoma këta gjithmonë kështu ndjek e ditën, për thritën e esrin me sodën, e lipe Allahu Gjelle Gjelaluhu me të zbrit mirësinë ati mbitije, edhe thuj, daj ma thuj kështu, unë jam robijat. Kështu thuj, o Zot, unë jam robijat. Nëse arrin i dashur edhe për e më krim për sot, nëse arrin ti, gjdo dit me i thonë Allahu Gjelle Gjelaluhu se, o Zot, s'kam dal prej robnijës tënde, kështu, nuk kam dal prej robnijës tënde, ta dish edhe tjesh i bindun se ti je në vi hala. Ti je në binar. Nëse ti arrin këta me zemër, me gjithmen, me plot për kushtim, me i thonë se unë jam në vi, o Zot, unë jam robijot, s'kam dal, se kam dërmen me dal prej robnijës, atëherë ti je në dhe, je në vi. E sa të jesh në vi pra u interesov për përmirësimin e gjendjes tone, se deka të kap
ajo të kap edhe nuk të pyet. Ajo të kap, ai që kishte jetu një njeri për mbyllim 230 disa vite plak. Mos të çuditni 230 vite, që tash njanë Bolivi ka lexuar në gazet një plak 203 vjet hala gjallë ishte. Shtim këtë kohën tonë. Edhe ish mërzitaj fort. Një ditë do dronë shpini kish pas. Fturat e shpia u honç prej ative në breg me pushua dhe tha, o zot, çoma me laqën ma more shpirtin se boll mo. Me laqë arë tha, çka po do? Tha jo, thash të më nimojsh mi ngrejnë që të dronë. Edhe atis për ju diska. Thash të më kishe një muti ngrejnë që të dronë. Pra kjo është luft të rinë pikën e fundit. Mos e hum betejen. Mos e hum luftën se kjo është luft të rinë momentën e fundit. Mos e hum luftën. Allahu ta bofti edhe mu nasib që betejen mos me hum këtë luft. Allah e natën ditën e sotit Kabul inshallah. Ajo që ka me ardhë nesër e bof Zoti let inshallah për këtë muslimanët. E për popullin tonë veçanti e bof Zoti edhe ma let. Ju xhamatin nderuar jeni mirë të informuar se populli jon po vun fort. Ai po vun se në këto dita me 20 ndër po del jashtë shtëpisë. Po del me gra jashtë shtëpisë. Po del me fëmijë jashtë shtëpisë. Ai po del me cull, po del me cmut jashtë shtëpisë. Po ven, po del se po e lip puna me dal. Kështu po ndodh me neve. E na po hapë si firet nxehta, sofrat e nxehta, dhomët e nxehta. Edhe ka pak po tallemi. Edhe ka pak po harrojmë. Ka pak po tallemi, ka pak po harrojmë. Çka po harrojmë na? Na po harrojmë se një gjendje e tillë konsiderohet sa në shtëpi brenda, edhe mundet fizikisht me ndodh ti e nesër pra. Na po harrojmë këta. Po na doket pak larg, ajo nuk është larg. Çështu deka po na doket larg, pa ajo nuk ka larg. Duhet të trezohemi të jemi të sinqert, i nderuar i xhamat. Në popullin ton, sonte nata që kaloj disa fëmi, e disa gra, edhe disa cullë, disa shtatzana, kanë nejt jashtë. Kanë nejt jashtë të natën. E ke provu? Kanë nejt jashtë të natën. Na jemi me ato, po na ven marrë me thonë jemi me ato. Mu po më ven marrë, juve unë nuk e di, po mu po më ven marrë, prej këtu me thonë na jemi me juve, se s'kem na me ato. Për qatë po më ven marrë me thonë? Se kjo fjala shumë e vogël. Kur ti të rish të parna, kur të rish të radiatori, edhe të thuish ati që ja për jashta jam me tije, kjo fjala shumë e vogël. E unë shka të thëmë ma shumë pra, një fjallë, po thëmë ma shumë ti, që kam ndorë momentalisht, po thëmë, o Zot, ti e po të lamë me ato. Lillahi l-Fatiha.